Edhe ka ardhë dhe më ka afru ngat edhe i kum ra unë atij ushtarit. Ngrysht. Desha t'ja marr kallashin edhe ta vras, ose të më vrasë. Se s'desha mo me jetu me të. Po veç më jepke me menja qysh ta çili derën e helikopterit dhe të kcej. Qa qëllim e kisha veç des ma shpejt. Unë kur e çova veç i pash sërbë që më kanë, na kanë rrethiku, na kanë morë. Kanë morë edhe më kanë çu te një zjarm, i kishin kallë një zjarm, ku i kishin afru edhe këto Blerimin, Azimin, Meritën edhe Xhavitin te zjarmi edhe Ismetin. Te zjarmi va kishin kallë një zjarm edhe i kishin dëbu aty. Edhe më kanë dërgu edhe mu, të për në qatë dërku kanë ardhë dhe Sobeja. O Sobeja ka akon aty ku na kanë nxo. Jo, jo, s'kena pas komunikim me to hiç, veç na kanë afru aty dhe ka ardhë Sobeja dhe kurgjo s'na kanë pyt aty sen. Tjerë që kanë maltretu, po a kon një problem, jo problem, po ku na detyru me shku për me udhtu, me na çu në burg, detyru me ngrej Azim Sumën me një pelerin zhak. Dy veta me ngrej atë plagostin. Ndërkohë e kena morën, unë e ku morën një ushtar tjetër, nuk e di kush a konë cali, se nuk isha në gjendje se isha i mbulu me gjak. Edhe ku ngrej Azimin, deri në farë pjese, edhe e kum shlu njëherë. Dhe ka ardhë një sërb, një ushtar, edhe ka bërtit të din, të më bërtit, të mua, se isha në gjendje unë ata, as e disha gjuhën çka të thonë, as nuk e kuptojsha. Edhe ka ardhë dhe më ka afru ngat edhe i kum ra unë atij ushtarit. Ngrysht. Desha t'ja marr kallashin edhe ta vras, ose të më vrasë. Se s'desha mo me jetu me të. Edhe aty më kanë qitë 6-7 ushtarë, kanë sulmu edhe më kanë arrestu. Do më thonë, më kanë qitë prangat. Edhe dikur më kanë qitë edhe në pushkatim, po një ushtar veç e kom një që i ka thonë, mos e OSBE-ja e ka morë shënimet. Edhe mu më kanë çu veç grupit. Nuk kanë çu me atë grup mu. Veç e di që më kanë fu kamion. Jo me i, po më kanë gjujt. Tre ushtarë më kanë fu kështu si, si të më thes kompirave. Dhe në atë kanë dërgu deri në kazermën e Prizrenit. Dhe aty më kujtohet që janë konë do ekra burgit, të se disa më kanë ra aty, pa vedije më kanë shtu prapë. Pasi ishte në burg këtë aty mrena, nuk na leshin as ult me nejtë, në kamë. Ishme në gjendje shumë kritike, nga. Gjithë, jo veç une, çka jena konë grup. Na kanë dhe ujë shkrim borës, borën e shkrinshin dhe na jepshin ujë. Na kanë maltretu për 3 ditë rend. Ditën e fundit më kanë qitë me i pa kufomët e i pashtikin. Që si njëfsha. Dhe më kanë rrejë dhe aty, dhe më kanë kthim prapë qeli. Ata kishin pas qitë me një, po thomë, për jashtë, aty dikun një hapsinë ishte, kishin pas mbulu, po veç kokat jashtë. Ishin gjendje që shkanë mujtë mi morë plagët, dikush në krye, dikush në gjoks, dhe më thonë, vranë. Edhe më kujtohet që i kom thonë një, tha e një, thash, po e një, që që ka emrin, thash Bedri, mbi emrin, thash Bedri, e, emri babës Bedri, atëherë më kanë rrejë, tha ti të kanë të bua i gare me neve. Se nuk ishe njëfë, se me që më dha me tha atë emrin, din, edhe më shtenë që li, edhe ma të nesë në kanë çu me helikopter. Na kanë dërgu në burgin e Nishit. Asnjë fjalë s'e fol. Po veç më jepke me menja qysh ta çili derën e helikopterit dhe të kcej. Qa qëllim e kisha veç des ma shpejt. Se ishte shumë se kuptojsha jetën e me nejtë moment. Se i banëm gati 3 ditë pa gjumë. 3 ditë pa gjumë këna nejtë.